dhe s'ka asesi të mungoj edhe rubrika s'komplekse. Ndjekim bashkë në vijem se cila është kandidatja e mbrëmjes së sotme dhe çfarë i kanë bërë ekspertët tanë. Mirë mbrëma, kësa here nuk ju thot Adelina. Gati për një tjetër ndryshim, kandidatën e sotme po a prezentojmë për mes këngës. E mirë presim kandidatën e radhës. Kush për e? Mirë mama. Mirë mama. Mirë mama. Mirë mama. Qësheni? Me të vërtit me pasi. Mirë se erdhe, apo na prezentohesh? Po, unë jëmë Shera, vinë nga Lipjani, jëmë 37 vjeqë. A 37 A 37 jëmë. 37 apo të mundohë që? Në jëmë në dy fëmijë edhe... Mirë se erdhe, Shera, kjo në vendin e duhur. Mendoj që po, pa dyshim. Shere, a vë nga të regon pak, qa të ka shty me ardhë në s'komplekse? Pa ndirët mas parti që nga ki besu me ardhë, po vështë të regona pak ato komplekset e tuja me thonë, se qa të ka shty me ardhë, të regona pak përvojën tonë? Pak të në si kompleksi kom dhëmët, si që kom cek edhe maher, po në aplikem, edhe kom desh me bënë ndryshim të jo, dhe mja besu punën juve, dhe si mundësi e kom po të jo që... A ke pas probleme edhe ma heret me dhëmë që të kam për cilë, tash përdo me kërërzun dhe shta me diska të bukur edhe në emision të na? Fakt, dhëmë të i kumë posë gjithë pik dopt, dhe në jëmë konë edhe me mbi pesh pak. Fakt, i kumë upë 28 kg, për një kohë bëja gjithë shkurt. Bravo! Edhe desh të akshtu që krejtë këtohen me bo dhe me një jeshilet e dhëmbet edhe kështu që mund. Zdi pse unë e po ta një intuit që ka ardhë për mu. Si hine, zdi thash, wow, që kjo kandidohet e për mu. Ka dalë, bre, se gjithë mund e nuk po me shvartin. Në faktu që dhe ajo se pak më duke që ka njës pak rullat ma shumë bje, një bje speshën, se dhe kime post punë dhe të në muaj. Fakt njërësisht, unë e po... Të më thonë, plëtsisht po të kuptaj që e arë për dhëmë edhe për me regullu pozicjeshen, po fatë mirësisht me që ta që aposhojmë, nuk kena nevojë edhe shumë intervenimet më dhaja me bo. Normal, duhet me regullu, sidomos të nofë dhe nësi për me, po me ndaj që i kena merë matë mirën edhe ki mu dhaja knasht, me fajmë derit. Ndjetë shala, shpatë dhe një të shirë. Me vazhdu t'i dhe Atëhere, apo më tregën të lutë në honë, jem shumë kurioze me di qështë e ke humë peshen, qëfar mënyre? Edhe une, kësha do ashtë me ditë sekretin. Pa tjetër, në fakt tash ku fillu me reduktimin e ushqimit, ju naj dietë kështu diçka strikte, me naj program, edhe ku vazhdo me fitness. Bravo. Te, pas të në ti mundi e ki meritu shpërblim prej neve këto ndryshimet. Falinderit që. Falinderit edhe juve. Që më ka dhe mundësia edhe besoj që kina, s'kina pas këbleme punë bashkë. Shera qenë ka shumë bashkëpunuese, kjo pa dyshim do t'u valjëtësoj punën ekspertëve. Prej të parit, doktor Petritit. Fillimisht me bëjna një rengen, me këqyri shumë gjendja e mrena. Që të dhëmë këna mi janë zjerë, do një me bëha në mnejzë nga ti, se këna mi dhënë anestezion e për janë zjerëm që tashë. Protokolli shëndetësor në vijqet në përpikmëri për paraheqës e dhëmbëve. Shera duket se nuk po e ndjen fare, stres nga dentistët, zero. Pra i patëm një dy raj që i nxjerëm, gjithë që ka shkojnë regull, komplet rajt i ndalë, e pas të rova mirë plagën, shtu që ta është gradualisht shkana dhe të mbyllë plaga. Nuk duhet me përdori që ta është një dy orë diqka me hangër me pikur gjo, mësë me shpërla gojen edhe mësë me përdori diqka në zetë deri nesër edhe gjithë qka është në regullë. Edhe mas nej me vazhdu me procedurën e pastrimit mirë, me brush, gjitha pjesëve të dhëmve. Vëkuptëm për mësë mu infektu diqka plaga najsen. Nga Dardania, nisëm e drejt rrugës B, me trafikun e Prishtinës për të mbërritur me kohë në Endodontic Dental Studio, aty ku është doktor Geto Ari. Përshëndetje për gjithë ju e miqë, jemi me kandidatën e radhës, kandidatën Shera. Tek kandidatja Shera e mbërritur disa probleme pas bërjes së fotografimit, e në nofullën e poshme po vrejen disa mungesat të dhëmve të cilat janë realizuar nxirjet pa para disa viteve, dhe pikrisht kjo ka quar në renditje jo të dur të dhëmve tjerë të mbetur, pra janë kryuar zbrastina si në nofullën e poshme, ashtu edhe në nofullën e sipërme. Fatmirësisht tek ne ka shumë pak punë, Shera ma shumë ka punë kësaj radhe në aspektin estetik të doktor Petriti, me gjitha të edhe tek ne kemi disa dhëmë të cilat duhet me u trajtu, sidomos një dhëmë lartë në nofullën e
sipër, në noflën e sipër me në anën e djathtë dhe një dhëmb në noflën e sipër me në anën e majtë. Ne duhet të intervenojmë tek paradhëmballa e dytë në noflën e sipërme, pra po shihet një prishje apo një karies, gjithashtu po vrehet një mbushje jo korrekte në dhëmballën e parë në anën e majtë lartë, ku po vrehet pra një prishje nën mbushje, karies, dhe e cila duhet të trajtohet në mënyrë që dhëmbit t'i rritet gjatësia. Jo, doktor Geti, problem që friksohet shera, as nga kjo shiring. Madje, buzqeshja gjatë trajtimit profesional të dhëmbëve nuk mungon. Kam përmend edhe herave të tjera në emision që zmadhimi ka shumë rëndësi, kjo tani për mund të vrejt edhe në këtë imazhin një të e pa. Pra shifet se sa letë identifikohen edhe prishet e dhëmbit, edhe në pjesë ku normalisht me sytë lirë është fështirë me identifiku. Vazhdohet tutje me pastrimin e pjesëve karioze të dhëmbit, dhe normalisht kursehet në maksimum struktura e dhëmbit cila nuk duhet të hiqet. Pas përfundimit zakonisht të procedurave endodontike, pacienti informohet për dhimbje eventuale që mundet me i pas, sidomos në kafshem gjatë 2-3 ditëve pas trajtimit, që janë krejtësisht dhimbje normale dhe janë si shkak i procedurës së punës që kemi ndërmarrë ne. Pacientja vazhdon tutje tek doktor Petriti për pjesën estetike, ndërkas ne shihemi në emision në radhës. Shihemi doki. Koha për të shkuar në zemër të Prishtinës, në Dita Dental. Përshëndetje, Sherife. Shikuesit nuk e di a kanë më besu që na tek që tash pja fillojmë bisedën, kështu që biseda është 100% transparente. Une e pash këtu anamnezën tonde dhe e pash që ma herët i ki bo boost, në vitin 2011. A, 2021, wow, super, kjo qenë ka shumë afer, do me thonë vitin e kalium. Okej, okay. Po do me thonë tash kompletu ka tret edhe je gati për me imbush prap. Diçka tjetër që ata kisha rekomandu është botoksi me zvetullave edhe në ball. Po pacientë edhe në ato vetu. Okej. Okay. Po se i pak të vjet edhe pak për natyre. Mhm. Edhe kisha dash me imbush edhe këto. Jo, botoksi nuk mbush. A, jo, okay. Jo, botoksi thjesht i relakson muskujt, edhe në qatë mënyrë ti nuk e ki mimikën e fort, që shë ki pas deri para aplikimit botoksit. Momentin që ne e aplikojmë botoksin, ti dush me prit 2 javë, 14 ditë, mas 14 ditëve vjen kontrol, edhe na e shojmë që shtë ka marë botoksi. Pra, botoksi nuk të mbush me njëherë, po thjesht i relakson muskujt në mënyrë graduale. Botoksi zgjatë 4-6 muj, është individuale, herën e parë kërë aplikojmë nuk muj me ditë, se duhet me pa qysh trupi, organizmi jëtë pe pranon botoksin, po normalisht 4-6 muj. Pas 6 mujve lirisht mund është me apliku prap, nëse aplikojmë botoksin dyrën vet, atër është diçka ideale, sepse në atë mënyrë ti kemi i parandalu këto rudha me të botë fella, se ty lëkura të pushon, mimikën nuk mund është me bo, edhe në këtë mënyrë pra lëkura pushon, rudhat nuk shkojnë të u thellu, edhe vetëm benefite kemi prej botoksit. Qaj vetullat? Okej, okay, atëherë ne po fillojmë me aplikimin e botoksit. Në buzë kemi vendosur anestetikun, derisa e aplikojmë botoksin, buzët mbihen dhe mandej vazhdojmë me mbushjen e buzëve. Diçka tjetër që kisha dashur patjetër me cek për ty edhe për krejt që janë të na shiku, gjithmonë duheni me u siguru se çfarë botoksi po e përdor mjeku. Është shumë e rëndësishme botoksi me qenë cilësi. Unë e përdori botoksin vetëm të allergonit, është një markë amerikane, më e sigurta dhe më e qëndrushmja. A i bëti me po veta? Drejt Ozone Hair Clinic, aty ku kandidatën tonë Sherifën, nuk e pret Valmira si zakonisht, por Arnora. Përshëndetje, mirë se erdhët, jemi këtu me Sherën, Shera mirë se ke ardhë, jemi në Ozone, kemi me vazhdu me PRP terapinë, dhe më thonë, si kur herave të tjera qysh
që është vazhdojmë zakonisht. Para prakisht kemi me kontrolu flugun dhe gjenjen tonë të flugut, si është tani për momentin. Shira ka përdor ngjyra blanche ma herët edhe normalisht që prej blanche dhe prej ngjyra vish dopsohet pak sa fluku, po të shumë tash se si është gjenja për momentin. Mundesh me pa dhe vetë dhe ti. Shiven se këtu fjetë fillimit janë ma të dopta. Normalisht PRP terapia e stimulon zhvillimin e flukut. E shef. Ma shumë kemi më fokusu në pjesën përparme të kokës. Pjesën ku ndrohen fijet e flokut. Si procedur kemi me marrë një sasi të gjakot prej venës. Mandej kemi me prit diko 20-30 minuta dirisa të bëhet gati terapia edhe kemi me vazhdu me injektimet vogla pjesën e përparme të kokës. Nuk ka me pas dhimbje, nuk kemi me pas nëjë të lashe mas procedurës e PRP terapisë. Mandej gjithçka normalitetit, nuk ka kurfar të lashe. Trajtimi fillon në pjesën e përparme të kokës, si zonë që ka mësë shumë të nevoj për ndërhyrje me PRP. Ekspertja Jona Adelina gjithë është modeste kur prezanton vetën. Unë po ju them direkt, bëni gati për pjesën margëtuese në Ted Baker. Mirë se erdhe, shef. Jam shumë happy që je këto. Sot e kam dërmend me festu faktin për ndryshimin tonë që e ke bo në trup. Edhe më duhet pa tjetër me të komplimentu për rezultatin, për arritjet. Edhe lajmi ma i mirë prej gjithave është që ti e ki formën e trupit që krejt e dëshëroj. A e ke ditë? Ashtë jo. Ti, me qëto veshje që i ki, nuk jetu e tregu që ata qëka ti vetëse e posedon. Pra, po lidhëm, po hymë direkt në formën e trupit. Forma e trupit tone është ora e rërës, apo forma X, apo teqe, gjithë kosh i referohet qysh danë. Që do tëtë është forma që të gjitha trupa tjerë, me ndimën e iluzioneve dhe veshjeve, mundohen me arritë. Se pas të dita! Atëhere, qëka e karakterizon këtë formë trupi, është krahrori edhe vithet janë në balans perfekt. Belin, që e kem shef, e ki 25% të pakten, 25% ma i vogël se krahrori edhe vithet. Që do të thot, është një formë shumë femrore edhe shumë delikate. Atëhere, pa dyshim që forma jote është e bekuar proporcionalisht, është shumë e letë, të më thonë nuk është fështirë me e vesh këtë formë trupi për diri sa ti ti qëndrojsh besnik linjave tua. Po njëjtën ku është edhe shumë e letë për me gjbalancu këtë formë trupi. Aksesor nëse përdor edhe aksesor t'jenë në balancë. Se gjithmonë shpesh herë po ndodhë që posha vënojnë aksesor në qafë ose aksesor edhe në veshë edhe ajo e qëtë trupin prej balancë. Dhe me thonë jo vetëm robat, po edhe aksesort edhe mënyra që shë ato përdorën e gjbalancojnë formën e trupit. Shkojmë, gjejmë diçka që është ideale për ty edhe po provohëm. Hajde! Me disa regula bazike që i mësojmë veç nga Adelina, falë formës të trupit të sherifës, u gjetë pa shumë të lashe, veshja ideale. Tani, detajet e fundit, për para rezultatit final në studio. Sonë të shpia plat, a jemi gati me prit? A jemi gati? Ma shumë zë gati. Kire! 2, 1, shkojnë. Pik me rëma, shiro, shiro, hajde, pik me rëma. Hajde, shiro, hajde! Mirë se erë dhe bukuroshe. Tregona, qysh kalove, qysh pëndihër? Punina te për mirë, me kalu, ku më kalu te për mirë. Shumë bukur për duke është. Falinderit, falinderit për punë një që e keni bo, jo më do me komplet me juve shumë e këna, që e keni bo një punë profesioniste. Falinderit. Ka një eksperiencë te për e mirë, kështu që jëmë ekstra me këna qërë. Petri?
Dhëmt fantastik. Jam e këshir dhëmt. Faleminderit. Para se më shkute pasqyrja, tregom që shpondihesh me buzë të reja. Ajo mrola kështu që tu ka zhduk, ai gati me po. Patjetër. Tash tamam u bë koha edhe botoksi që ka reagu, kështu që faleminderit. Super. Pasqyrja jotja. Komplet. Wow, super! Super pun nga të gjithë ekspertët tonë. Para dhe pas, gjithçka flet vetë. Pa i mbush buzë, më strese për në me, po të shkojnë shumë. Natyrë, shumë natyral. Që i bojnë atë përhershme, kështu që s'ki nevojnë atë. Faleminderit ju e dashur që më ke bërë mendru dhe stele sene më një te për mirë, faleminderit shumë për punën që më banë. Në rëndësi është të që po ndihësh mirë, e ke dalu mirë, edhe për njëve ka qenë knatësi për gjithë. Që shpo ndihesh ashtu dhe po reflektan, kështë që veç bashdo me qenë e tijo. Edhe me në bufësheshtë të mëre. Nga ta shme bufësheshtë. E ke hejtë. Pake në regullu bufësheshtën. Jesh kështë ta shme bufësheshtë të kohen. Fix. Edhe po të shkojnë shumë kështë që mos ndajlë. Faleminderit shumë. Faleminderit ty. A dhe për cilë i me muzikë. Faleminderit. Hajtë, jo. Pikë mere, ma shere, shere.